أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بك اللهم من النار ومن عذاب النار O Zoti, unë ty të lutemi mos e donatë të bim që mblidhet për ty. Mos e donatë gjuhë që dënojnë që të regojnë për madhështinë tënde. Mos e donatë sy që përloten nga frika për te ose nga dashuria për ty. O Zoti, unë ty të lutemi mos e donatë zemra që janë të mbushura me dashurinë dhe me shpresën për ty. Kur Allahu Xhelle Xhelaluhu krijoi xhenetet e Adnit, e urdhëroi xhenetin dhe i thotë kellemi bi idhni. Fol me lejen edhe me urdhrin tim. Foli xheneti Adnit dhe tha, kad e efleha al mu'minun. Me dëvërtet, kanë shpëtuar dhe e fituan lumturin besimtarët. E Allahu Xhelle Xhelalu betohet edhe thot, pasha krenarin time, nuk do të lejoj kur që tek ti në fqinjësin time të banoj askush që është koprac dhe zemërgur. Askush që është koprac dhe zemërgur, ela jë dhunnu ula i ka ennehum me bërëthun, li jau min adhim, jau me jekumun nasu li rabbil alamin. A më zval, thot i madhi, zot ata mendojnë se nuk do të rinjallën, por se vetëm thjesht jetë ambaron me vdekjen, li jau min adhim për një ditë madhe, është dita kur do të paraqiten edhe do të dalin për para Allahu Xhelle Xhelaluhu. Wa idha al janinu bi ummihi mutaallikun, khawf al hisabi wa qalbuhu madhuru, hadha bila dhanbin yakhafu li hawlihi, kayfa al muqimu ala dhunubi duhuru. E kur foshnja dëvaret tek nëna e saj, nga frika e llogaris me zemër tronditur, ajo pa mëkate dhe shumë po të merrohet vallë si do të jetë ai që një jetë mëkatin sela. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet, Allahu Xhelle Xhelalu, nuk ka të adhuruar tjetër përveç ti me drejt. Ai është i vetëm krijimin e ti, është i vetëm në emrat dhe cilësi dhe atributet e ti, është i vetëm në adhurimin e ti, gjithashtu Allahu Xhelle Xhelalu, më i madhi, më i mëshirshmi, më i drejti. Thot Allahu Xhelle Xhelalu në Kur'anin famlar duke i tërhequr vërejtjen atyre të cilët janë besimtar, ose atyre të cilët duan dhe pretendojnë se janë pjesë e këtij besimi, pra që i thon vetes musliman, ja e ju helledhina amenu, ku enfusekum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. O ju që i thoni vetes besimtar, o ju njerëz që besoni Allahun Xhelleshanuhu, ruani vetë vetët e juja, ruani familjet e juja, nga çfarë me i ruajt, nga dënimi Allahu Xhelleshanuhu, nga zjarri cilin e ka përgatit Allahu Xhelleshanuhu, e lënda djekse e ti, thot i madhi Zot, do t'jen njerëzit, do t'jen gjithashtu edhe gurët. Wa eshhedu anna imamena, wa adhimena, wa habibena, Muhammedun Resulullah. Gjithashtu dëshmojmë se i dashur i ynë, prisi i ynë,
i madhi ynë Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhalla xhelaluhu, e dërgoi Zoti mëshirë dhe mësues për mbar njerëzin. Thot në hadith vërtet, ta'awadhu bilal billahi minan nar, wailun li ahli nari minan nar. Kërkojni mbrojtje Allahu xhelleshanu vazhdimisht nga dënimi i tij. Mirë për banorët e dënimit Allahut, mirë për banorët e zjarrit prej dënimit Allahu xhelle xhelalu, mirë për ta se çfarë ka përgatitur i madhi Zot. Sot me lejen e Allahu xhelle xhelalu do të përmendim diçka nga premtimi i të madhit Zot, diçka nga ajo që Allahu ka lajmëruar dhe na ka treguar. Sepse Allahu xhelleshanu i don shumë njerëzit edhe i don shumë krijesat e tij, e nuk mund shpjegohet ndryshe fakti që ai shumë të rojë që vërejtje në Kur'anin famlar dhe qartë azifoli, madje në shumë vende dha informacione të shumta dhe të bollshme që njerëzit tërhiqen nga e keqja dhe njerëzit të ruhen dhe të përgatiten për ditën e madhe që do të ndahen gjërat, pra ditën që do të dalim përpara Allahut xhella xhelaluhu. Në hadith të saktë e Buhurire radiallahu anhu, Zoti qofti i kënaqur me të, thot profeti alayhi salatu wassalam tregon edhe thot, kur Allahu xhella xhelaluhu krijoi xhenetin, i thot Xhibrilit alayhi salam, ja Xhibril, shko edhe hidhi një sy xhenetit pra begatisë që ka kriju i madhi Zot për besimtarët e mirë dhe të sinqertë. Atëherë kthehet Xhibrili alayhi salam dhe i thot, o Zot, thot, pash mrekulli, pash begati, pash atë që syri nuk e ka parë i herë, nuk mund ta mendoj as kush dhe nuk mund ta para përfytyroj se çfarë ka në të. E nuk mendoj o Zoti madh se dikush do të dëgjoj për xhenetin e nuk do ta arrisi atë, pra nuk do të punoj që ta kapi xhenetin edhe ta fitoj atë. I thot Allahu xhalla xhelalu, ktheu o Xhibril edhe një herë, edhe shif se me çfarë rrethohet xheneti. Kthe Xhibrili a.s. edhe shef se me qa ishte rrethu xheneti. Aty kishte vepra, aty kishte largim nga e keqja, aty kishte dinjitet, aty kishte devoçmëri, aty kishte shumë vepra cilat kërkohen prej Allahu xhelle xhelaluhu, largim nga harami, largim nga e keqja, me qeni devoçëm gjitha me rallë veprat që neve na ka obligu Allahu xheleshanu ose na ka ndalu prej tyre, pra duhet me urujt. Atëhere i thot, ja Rabbi o Zoti madh, kam frikë, thot, sa askush nuk do të hynë xhenet, o i madhi Zot. I thot, ktheu, thot, edhe shif xhenemin, hidh një vështrim tek dënimi Allahut. E shef xhenemin Xhibril alayhis salam dhe i thot madhit Zot, ja Rabbi o Zoti im, aty të merri madhe dhe dënimi madh, e kush do të jetë ai zemërguar dhe kush do të jetë ai hiç i mençur ose njeri i cili do të dëgjoj për xhenemin edhe nuk do të punoj që të largohet prej tij edhe prej dënimit të tij. Atëherë i thot Allahu xheleshanu, shikoje, thot, shikoje se me çfarë është rrethu xhenemi. Kur e shef që xhenemi ishte rrethu me të gjithë këqijat, me të gjitha ato harame, me të gjithë gjërat e qefit të shfrenuar, me të gjithë gjërat cilat njerëzit po e kanë vështirë të kufizojnë prej tyre sot, me të gjithë veprat e mira pra të cilat i ka obliguar Allahu xheleshanu dhe njerëzit i lejnë, atëherë i thot, ja Rabbi, o Zoti im, kam frikë se njerëzit do të përfundojnë gjithë në xhenem. O Zoti ynë, ty të lutemi na ruaj neve nga xhenemi dhe nga zjarri i xhenemit. Amin. Sufjan ibn Ujejna thot, Allahu xhella xhelaluhu e krijoi zjarrin e xhenemit mëshirë ndaj njerëzve, ndaj robëve të tij dhe ndaj krijesave që ata të bëhen më të mirë dhe të përmbahen nga e keqja e të ndalohen prej saj. Vërtet ai i cili dëgjon për dënimin e Allahu xhella xhelaluhu, zemra i dridhet, mendja e shpirti i friksohet, e sa më shumë njeriu ta ketë për para syve realitetin e dënimit, aq më shumë do të ashtu që tjetë korrekt me Allahu xhella xhelaluhu edhe me krijesat. Tek Imam Buhariu edhe Muslimi e Buhurire, Zoti qofti kënaqur me të, thot, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, zjarri ankohet Allahu xhella xhelaluhu, dënimi pra zjarri që ka kriju Allahu xheleshanu i dënohet të madhit Zot dhe i thot, o Zoti im, e kele ba'di ba'da, një pjesë pra disa flak ose një pjesë e imja po djegë dhe po hanë njëri tjetrin, një pjesë e imja po djegë njëra tjetrën, pra flakët edhe gjuhët e zjarrit xhehenemit.
Atëherë thot, unë o Zot, thot, jam shumë i blokuar, u blokova dhe jam nuk jam hiqë rehat. Jam shumë, thot, e tensionume dhe shqetsume, thot, gjenemi, në vetë vetën time. Atëherë Allahu Xhelle Xhelaluhu i jep leje dy herë në vit që të ketë shfryrje pra përshërtim. E thot profeti alayhi salatu wasalam, ajo që juve gjeni thot nga nxehtësia më e madhe në kulmin edhe në pikun e vapës, dijeni thot se vjen thot diçka nga përshërtia e xhenemit. Ajo që ndjeni më e forta pra prej të ftohtit, më i forti prej të ftohtit, në kulmin edhe në kulminacionin e më të ftohtit të dimrit, ajo thot është gjithashtu thot përshërtim, diçka thot nga ajo e xhehenemit, Zotin arrujt. Sofiane Theuri, një nat e shef dikush tek shtrihej. Shtrihej bënte të flinte dhe nuk flinte. Bënte që të vej kokën edhe të azej gjumi, e përpëlitej në krevat pra edhe sile dhe rotulohej, e nuk e zinë të gjumi, derisa i bie në sy këti tjetrit dhe i thot, ja Sofian, o Sofian, ti që e dietari islami dhe e njëri i mirë dhe i devoqëm, qëfar po të aprish gjumin, qa brengë ke, a më zval kena i borgj, a kena i hal, a të ka kërcenu dikush, a për qëfar ke, thot që ty nuk po të zej gjumi edhe nuk je rehat. I thot Sofianët Theuri, thot vallaj, i thot, nuk po i len dënimi Allahu Xheleshanuhu zemrat që të pushojnë, nuk po i len dënimi Allahu Xheleshanuhu zemrat që të pushon. Ndërsa Enesi radiallahu anhu tek Imam Ahmedi thot, profeti alayhi salatu wasalam ka thon, sillet njeriu më i begatuar në këtë dynja, njeriu cilin e ka pa Allahu Xheleshanu me mirësitë e kësaj bote, i herë nuk ka pa keq dhe nuk ka pa vështirë dhe nuk ka pa rënd, e kur dali para Allahu Xheleshanu nuk ka vepër të mirë, nuk ka asi gjë që ta shpëtojë, do të jetë për atyre cilë do të jenë pjesë e zjarit xhenemit, Zotin arrujt, e do të merret me urdhrin Allahu Xheleshanu, vetëm një moment do të futet në xhenem, do të zhytet e do të nxjerrin prap. E ky xhenemi, o vëllezër nderuar, pas ka një sifat ose ka një cilësi ose ka pra diçka të veçantë, e cila është sa ai ta fshij memorien edhe nuk e kujton më të mirën që ke parë ai herë, aq i madh dhe aq i tmerrshëm është dënimi Allahu Xheleshanu, sa që kur e pyesin, thotë, o Zot, thotë, kur më përpara, thotë, nuk kam parë ai herë mirësi, kur më parë, dhe gjithë mirësitë dhe begatitë e kësaj dynjaje, gjithë ato lumturi dhe gjithë ato momente të kënaqshme që ka kaluar ky njerëz, pra edhe kurse si kishe pa kej, dhe gjitha u fshin nga kujtesa e ti, vetëm për një moment, Zoti në rujt, si mund t'jetë halli për ata cilë do të rinë kodë gjatë, ose do t'jinë për t'jetë përjetësish në gjenëm, o Zoti yën, ty të lutemi në falë dhe në mshira. Allahu Xheleshanu thotë, wala ju adhibu adhabehu ahad, duhet kemi frikë Allahu Xheleshanu, duhet që t'jemi të kujdeshëm se për Zotin nuk ka dikush që dënoj si që dënon dënimi Allahu Xheleshanu, si që dënoni madhi Zot, a jesh më i mëshirshmi, por edhe dënimi i ti është dënimi më i dhemshëm. E kur të banorët e zjarrit futen në xhenem edhe futen në zjarr, o Zot, kur mos qofshin prej tyre, wala ju adhibu adhabehu ahad, kur thotë madhi Zot, ky është dënimi Allahut që askush nuk e ka këtë dënim si dënimi i të madhit Zot, atëherë mendojnë, le të kaloj ca kohë se mundet do të përshtatemi, se njeriu përshtatet me rrethanat edhe me të kushtet në cilat ndodhen, e kalojnë vite dhe kalojnë shekuj, e atyre nuk ju thuhet vetëm se fedhu ku felen në zidekum illa adhaba, duroni, edhe mos duroni, po deshet edhe shioni, sepse ky do t'i jetë pra dënimi juaj, neve nuk ju shtojmë juve vetëm se dënim, si thonë dietarët që komentojnë Kur'anin, thonë, në çdo moment ka një ngjyrë dhe ka një formë të re dënimit që ato kur nuk e kanë para përfytyru, Zoti na rujt. Tek Imam Ahmedi Enisi radiallahu anhu tregon, ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, një ditë thotë e pyet Xhibrilin, edhe i thotë, ja Xhibril, o Xhibril, krye engjëlli i madh, po të pyes për dikë që është prej engjujve kryesor, që janë nga ata që kanë arrit gradët më të larta me devotshmërinë dhe me bindjen ndaj Allahut Xheleshanuhu. Po të pyes për engjëllin i cili pra është nga engjujt kryesor, Mikaili alayhi salam, i thotë, si ka mundësi që nuk e shofa si herë të busjesh, sa herë që jam balafaqua ose e kam takuata.
I thot Gjibrili a.s. Ja Resul Allah, o i dërguari Allahut, qysh kur Allahu Gjellesha nuk ka kriju gjenemi, nuk ka qeshma, Mikaili asiher nuk ka busqeshma. Ndërsa një ditë si shtregohet i vjen Gjibrili a.s. dhe ishte duke qajtë, kujt i vjen? I vjen Muhammed Mustafas a.s. E shef profeti a.s. edhe bëhet merak, edhe i thot ja Gjibril, thot shof që je duke qajtë, thot, qëfar ka ndodh me ty? Qëfar të bëri që të qash o Gjibril? I thot, Allah i thot, që është momentin që Allah u Gjellëshanu u ka kriju dënimin e ti, mu nuk më thajt syr, i thot nga frika, se mos e kun të shtojt madhin zot për një moment, e unë bëhem pjesë e dënimit, e përfundoj për nëzjarin e gjenimit. Wahb ibn Munebbe, tregon edhe thot, Daudi a.s. lutej, lutej Daudi a.s. dhe i drejtoj Allah u Gjellëshanu hu, edhe i thoshte, Ilahi, Ilahi, o Zoti im, unë nuk duroj dot djelin tënd, i cili është mirësie dhe begatie si mund duroj zjarin tënd. Ilahi, o Zoti im, o i adhuruar im, Allahu Gjelle Gjelaluhu, unë nuk duroj do të zërin e mshirës bubullimën që vjen me shi unë e begat, e si mund duroj unë zërin e të merit edhe zërin e të nimit, o Allah, prandaj të lutëm, më më shiro. Sa'd ibn Abi Waqqas thot, një njeri në kohën e profetit alayhi salatu e selam, falej natën, e një moment fillon të qaj, i kujtohen mëkatet e veta, i kujtohen zezat e të gjithë, neve kemi mëkatet dhe kemi veprat shëmtuara, me cila do të kemi turp edhe na vjen turp që të atakojmë Allahun Xhelle Xhelalu me to, si do të paraqitemi për para të madhit Zot. Qanë të thot natën edhe bërtiste pra me vetë vetën e ti, bërtiste mbanezën e ti, edhe thoshte, ua gauthahu minën narë, ua gauthahu minën narë, o Zoti madh, të lutëm më ndihmon nga dënimi ytë, më mbron nga dënimi ytë. E kur këthi në nesëm, ja profeti alejnë salatu së nami drejtojt ti personi, ti isha i që thërisje mbrëm dhe i qaje për Allahun Gjellëshanu edhe për dënimin e Zotit. Po i thot ja Resul Allah, i thot pasha Allahun, sa e sa e njëja e thirja jote i ka bo me qa, sa e sa e njëjt Allahu Gjellëshanu e thirja jote i ka bo me qapra, e cila burote nga shpirtje dhe nga zemra. A ka mundësi që ta lusim Allahun Gjellëshanu me shpirtje dhe me zemrët na falin neve, e të nërujnë nga dërimi, e duan ton të shëqërojnë edhe njët Allahu Gjelle Gjelalu, o Zoti ynë, ty të lutemi në mbro nga dënimi ytë, se me të vërteta ishtë dënimi dhem, që mo Zot nuk e durojmë dot. Abdullah ibn Omeri të regon, se profeti alej salatu selam, kur hipte në hidbë në hytbe, gjithmon i porosis të besimtarët dhe i thoshte, La tensul adhimetein, la tensul adhimetein, çdo gjë mund ta harroni, vetëm dy gjëra mos i harroni që janë shumë madhështore. Dy gjëra mos i harroni që janë shumë, shumë madhështore. E ato thot janë xheneti dhe xhenemi, thot profeti alayhi salatu wassalam. Lumbrat e cilin e përkujton xhenetin edhe xhenemin çdo moment. Lumbrat e cilin e ka për parasyn dhe xhenetin edhe xhenemin. Lumbrat e cilin punon për xhenet edhe shmanget me veprën e tij nga xhenemi dhe nga dënimi Allahu xhalla xhelaluhu. Lumbrat e cilin ecën me porositë e profetit alayhi salatu wassalam. E pastaj qanë profeti alayhi salatu wassalam duke i përkujtu besimtarët, një ditë thot folja aq shumë për çështjet e ahiretit, e na tregoj aq shumë informacione dhe detaje edhe njohuri, pra na dha shumë për ahiretin, edhe për gjërat e ndodhit e të mërshme që do të ndodhin atë ditë, derisa qau profeti alayhi salatu wassalam neve shifnim lotët e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam që rrinin mjekër. E pastaj tha, la utalamuna min ilmi al-akhirati ma alam. Sikur juve ta dishit aq sa di unë prej dijeve të ahiretit, prej çështjeve të ahiretit, prej atyre që më ka treguar Allahu Xhelleshanu se do të ndodhin. Atëherë thot le sa'idtum ila su'udati, thot do ikni, thot juve në për rafshnalta, thot në për fusha, në për kodra, e do ikni dhe unë thot në kokat e juja.
e nuk do ju zëhet e veni asnjë moment se do u përgatitshit për atë realitet shumë madh me cilin do të përballeni ditën që do të dilni para Allahut xhella xhelaluhu. Më i miri njeriu dhe më i suksesshmi është ai i cili i përkujton dy çështjet e mëdha, pra dy madhështoret që janë xheneti dhe xhenemi. Allahu xhella xhelaluhu tregon për banorët e zjarrit në surën Ibrahim dhe thotë: "Sawa'un 'alaina ajzi'na am sabawna ma lana min mahis." Thonë banorët e zjarit, banorët e gjenemit, njësoj është për neve, a e humë më shpresën edhe u bom pesimist apo durum, me dëvërtet pra nuk ka shpëtim për ne. Është një konstatim shumë i trishtushëm që do e konstatojnë banorët e gjenemit. 100 vjetë ato do të bëjnë durim, sepse mendojnë se durimi i tyre do t'i qojnë gjenetet e Allahut, e durimi do të ishte më i mirë për ta në këtë dynja, sikur të banin durim nga e keqja, edhe durim në bindje ndaj Allahut xhelleshanuhu. E 100 vjet pastaj vajtojnë edhe derdhin Lot, se mendojnë se e qajtmja do t'i shpëtoj, e kur shofin se nuk ka asnjë ndryshim atëherë do t'japin këtë konstatim, se wa una alejna e gjezirna e mësaperna malena min mëhiz, shumë e trishtushme për e vërtet, është njësoj, e humbëm shpresën edhe u bëm pesimist, apo vazhdum me durim, nuk pas ka rrug dalje dhe nuk pas ka shpëtim për ne. Thot profeti alejhi salatu e selam, ta'awadhu billahi minën nar, kërkojni mbrojtja Allahu xhelle xhelaluhu prej zjarrit xhenemit. Ojlun li ehli nari minën nar, mirë për banorët e xhenemit edhe për banorët e zjarrit prej dënimit Allahu xhelle xhanuhu. E neve i themi këtë shprehje, por sa ajo e cila i trem zemrat edhe shpirtrat tanë është se neve nuk e dim se kush prej nesh do tjetë prej banorve të xhenetit e kush prej nesh do tjetë prej banorve të zjarit. Ndërkohë që o Zot, kur mos jodh mund ketë prej nesh që t'jemi edhe prej banorve të zjarit. O Zot, ju në ty të lutemi na mbro neve nga dënimi, ju ti e më i miri mbrojtës. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نديتنا جكيمت فوت بروفيدي عليه الصلاة والسلام دوت سيلة جهنمي أتون محشر مفوشن محشرت مفوشن تبيمت e do tjeti tërbuar, do tjeti tërbuar me ata cilët e kanë mohu Allahun Gjeleshanu, me ata cilët kanë adhuru dikë tjetër përveç Allahut Gjele Gjelalu, me ata cilët janë zhyt në mëkate edhe në të këshia, me ata cilët kanë shpif në hagun e Allahut Gjeleshanu, me gjithë ata cilët pra janë hipokrite dhe janë dyftyrësh, me gjithë ata cilët janë pun këshinje dhe vepër zinj, me gjithë ata është i tërbuar gjenemi edhe shumë i mërzitur, dhe se Allahu Gjelle Gjelalu i ka caktu 70.000 frerë, e në gjdo frerë ka nga 70.000 e një gjydu të kontrolojnë me gjithë ata, a i donë medali ashtë kontrolit, që ti përpidhë dhe gjithë ato cilët janë fushën e masherit, që besimtar, që mos besimtar, e kur paraqitet gjenemi në ditën e gjykimit, do tjeti trishtume, do tjetë në nëshmim vetë vetën e ti, do të ketë në nëshpime i thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, i dojtoj gjenemi, dojtoj që është kynë nëshmim, i thot o Zoti im kam frik nga dënimi ytë, i thot Allahu Gjelle Gjelaluhu ti e dënimi im, i thot gjenemi, atëhere tërbohet gjenemi edhe më shumë, si që tregohet pra tërbohet edhe më shumë, e nuk mbetet lot në sy vetëm se rjedh në dit, e nuk mbetet angjëlli Allahut edhe nuk mbetet asë një profet në dit, vetëm se do të binë gjunjë, e do thot nefsi, nefsi, vetja ime, vetja ime, nga të merë i madhë që do të shofin në dit, pra në dit vështirë, do të kujtohet robit dhe gjithë kronologia në gjarjeve dhe jetët, do të kujtohet e keqja që ke bo, e keqja që me ndodhe se u fshe, do të kujtohet e keqja që ke pas me njerëzit dhe me Allahun Gjelle Gjelalu, e ku do të shpëtojnë njerëzit në ditë, ku do të shkojnë, o Zotë ju në ty të lutemi na fale dhe na mshiro, e mira është që besimtarit pëndohet në këtë jetë, e kur dalim neve në ditë, jemi për atyre cilët në ka fale Allahun Gjelle Gjelalu. O Zotë ju në të këti pëndohemi dhe ty të kërkojmë falje për të gjithë këshia se me të vërtet e kemi të prume më kata dhe me të keqe.
Ku janë ata cilët kanë qenë trimave e kanë heqë vetën si farë njerëzish? Ku janë ata cilët e kanë pella e kanë parë vetën shumë të mdhej? Ku janë ata cilët kanë qenë sigurt nga dënimi Allahu Xhelle Xhelaluhu? O bedale hum min Allahi ma lem jekunu jahtesibun. Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kuranin famlar neve na tregon një jetë shumë të madhi, cili është realitet shumë i hidhur për cilin ndoj që ka zemër dhe shpirt. Është realitet shumë i hidhur dhe shumë i të mërshëm për atë që ka shpirt edhe zemër dhe ndjen akoma. Thot ditën që do dalin për para Allahu Gjeleshanu. Do t'ju dalin pa jo që nuk e kanë mendu. Se njerëzit mendojnë se janë për banorve të qenetit. Se njerëzit mendojnë se janë me të vërtetën. Se njerëzit mendojnë se janë vetëm ato të lëzum. Edhe vetëm ato të shpëtum. E ditën që do dalin për para Allahu Gjeleshanu, thot unë jam regull. E po shpëtova unë, kush do të shpëtoj tjetër? Aty do t'i dalin pa jo që se ka prit në i herë të të shofi se si llogaria del keq. Del me i moment je i përgatit se do fitosh hyjnë provim. Edhe me ndonë se ti je i shpëtum edhe e ke fitu provimin. E kur dalësh provim, kur përfundo provimi edhe del, ashtu si nuk e kishe menu, thot bo që më gjeti mu. E ditën e gjykimit vllajim, me këta jetë dietarët e islamit kaloshen gjithë në atën duke qajt. Edhe kishin frikë se mos ditën e gjykimit i dil të realitetin ndryshin nga që kanë mendu. Po për neve që mund thuet, për neve të mjerët, edhe për neve cilët nuk na kap ditë nata pa e bo mëkatin edhe pa e bo të keqen, ose mos tëm tjetërën që neve e mbushim ditë natën ton me mëkat edhe me të keqe. O Zot, na fale dhe na mëshiro. E në ditë askush nuk do të qohet, askush nuk do të ketë guxim, askush nuk do të ketë trimrim që dali për para xhehenemit, që dali edhe të flasi, edhe thot vepra ime, ose unë jam i farë buri. Thot Abdulrahman Abdulaziz ibn Ebani, sa e sa njerës thot roba pastruar e zbukuruar, sa e sa njerës roba pastruar e zbukuruar do të rrotullohen në zjarin e xhehenemit. Se këtë çështje se kanë marrë me seriozitet. Këtë çështje dhe pra çështje në ahiretit asnjëherë nuk e kishin me seriozitet. Gjonat e tjera i kishin parsore, po çështje në ahiretit e kanë pas gjithmonë të fundit, ose hiç fare se kanë pas në agendën e tyre. Në të merri i momentit në ditë madhe, edhe ai që jetën e ka kaluar në sejdë për Allahun Xhelle Xhelalu edhe me vepra të mira, kur qohë gjenemin edhe brit më gjenemit edhe të merin e gjenemit, dhe thot ah i mjeri umë, si kur të kisha punu edhe më shumë për Allahun Xhelle Xhelaluhu. I vetëmi i cili ngrijet në këmbë edhe i del për para dhe për balë gjenemit është vetëm Muhammed Mustafa alayhi salatu selam. E kap gjenemin prej freri edhe i thot qëndro, thot qëndro me lejen e Allahu Xhelle Xhelalu edhe futu prap mrena kontrolit, mos dili jashtë kontrolit. E xhehenemi i thot mu largo, thot o Muhammed, sepse mu thot ma ka ndalu Allahu Xhelle Xhelalu me prek lëkurën tate dhe mishin tate. Mu largo Muhammed e profeti alayhi salatu selam qëndron me mbaj xhehenemin deri sa ndërhyni madhi Zot dhe i thot dëgjoje dërgumin e Allahu sallallahu alayhi wasallam. Dëgjoje Muhammed Mustafa alayhi salatu selam edhe qëndro aty, thot qëndro aty me urdhrin e të madhit Zot me Allahun Xhelle Xhelaluhu. E xhehenemi do të shpërndahet nëpër mahshër derisa ti të gjithë rrugët i zën të gjithë rrugët për xhenet, vetëm një rrugë do të lejë për xhenet. Do t'jetë ura e siratit, nga do t'kalojnë të gjithë njerëzit e poshtë ura e siratit, që është më e hollë se safia e flokut dhe më e mprecë të u i shpatës. Do t'jetë xhehenemi komplet i shtrim. Në ditë përveç kësaj, sigur mos mjaftohet e kjo vlezër të nderuar, ka edhe një tmerr shumë të madh, se do t'jetë errësirë totale dhe errësirë plot. Ku do ta vesh këmbën ti o vllajim në ditë për kaluarën e siratit, nëse do me kalun xhehenem, nëse do me kalu për xhenet? Ku do të avesh këmbën nëse nuk ke dritë? Allahu Xhelleshanu jep dritë njerëzve si pas veprave tyre. Në ditë kur të vet këmba mbi urën e siratit, aty do të shivet i sinqerti nga i pasinqerti, aty do të shivet i devoqmi nga i padevoqmi, aty do të shivet a i cili u përkushtu Allahu Xhelleshanu dhe u largu nga e keqa dhe ja pranoj Allahu Xhelle Xhelalu u veprën atit ka për të ndëru për të kalu për në gjenetet e begata. Je u me në kulu li gjenëm e helim të leti u e të kulu helmi më zid. E ditën që neve do t'i themi gjenemit a umbushe. E gjenemi nuk sos asi herë dhe thot vetëm a ka më o Zot,
a ka më, o Zot, a ka më tjerë që të shtohen edhe më shumë? A ka më tjerë që të shtohen edhe më shumë? I madhi Zot e pyet, a umbushe? A umbushen gjithë vendet në xhenem? A ka më, o Zot, nuk mbushet kur xhenemi, Zoti na ruajt. Shiko çfarë tregon Allahu xhelleshanu për banorët e xhenemit. O yati al-mautu wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Atyre do t'ju vi vdekja nga çdo qelizë dhe nga çdo pjesë e trupit, por sa ato kur nuk do të vdesin, pra e shijojnë dënimin për jetësi dhe në pafundësi. Dhe sa thon dietarët e Islamit që shpjegojnë Kur'anin, mufesirët e Kur'anit thonë do t'i vi, thot, vdekja edhe nga maja e flokut, pra edhe nga rënja e flokut, edhe nga flokët do t'a ndjej vdekjen. Imagjino çfarë arsyesh edhe çfarë smundjesh. Megjithatë thot, nuk do t'i japi Allahu xhaleshanu mundësi me vdek, se dënimi i tyre është në pafundësi. O Zot na ruaj edhe o Zot na mëshiro. Afama nahnu bimayitin illa mautatana al-ula wa ma nahnu bimu'adhabin inna hadha lahuwa haqqul yaqin limithli hadha falyamalil 'amilun. Ditën e gjykimit, kur ndahen çështjet e banorët e xhenemit, çka në xhenem dhe banorët e xhenetit në xhenet, ato cilët do të jenë xhenet do t'i japi Allahu xhaleshanu në momentin e parë dhe një herë pamjen, dhe do të shohin se si të merrohen banorët e xhenemit duke vujt dënimin. E i thot Allahu xhaleshanu, shifni, thot, sikur mos kishte qenë mirësia dhe begatia Allahu xhaleshanu, juve nuk do të ishit tu lart në vendet begata. E çfarë do të thonë ato? Afama nahnu bimayitin. Më zvallë, neve do të kemi në i vdekje tjetër. Nuk ka më vdekje për ne. Illa me utetën e lula, përveç vdekjes parë që e shihum kër ishim dynja. Wa ma nahnu bi muadhebin. Fitorja e madhe që e ka, që neve jemi në pafundësi dhe në përjetësi, e ne nuk jemi me dënuarit, po jemi për ata që i begatoj Allahu xhelleshanuhu. Inna hadha lahu al-fawzul adhim. Kjo është fitorja e madhe, thot Allahu xhelleshanuhu, për ty o vllai im dhe për ty o motra ime, thot, limit li hadha falyamal al-amilun. Për këtë ditë, edhe për këtë çështje, edhe për këtë moment, le të punojnë ata cilët duan me punuar dhe të përgatiten ata cilët duan me përgatit. Thot profeti alayhi salatu wassalam, kullu aynin bakiyatun yawm al-qiyama. Çdo sy do të qajë dhe do të lotojë, do të vajtojë ditën e gjykimit, përveç tre lloj syve. Është ai sy i cili qau për Allahun xhaleshanuhu. Është ai sy i cili qau nga frika prej dënimit Allahu xhaleshanu në këtë jetë. Nuk mundet të qaj më në ditë, ka për ta rujt Allahu nga tmerri i kësaj dite. Është ai sy i cili e uli shikimin e tij nga harami. Është ai sy i cili e uli shikimin e tij nga harami. A kemi ul neve shikimin nga harami? A kemi rujt neve shikimin ton nga harami? Që neve të na ruaj Allahu xhaleshanu shikimin atë ditë, mos bëhemi prej atyre cilët vajtojnë edhe qajnë. O Zoti ynë ty, lutemi na falë dhe na mëshiro. Është ai sy i cili ruan për hir të Allahu xhaleshanu muslimanët edhe të mirat e muslimanëve. Allahu xhaleshanu edhe këtë sy do ta nderoj pran ditën e gjykimit. Ali radiallahu anhu për ta mbyllë hutbën time thot: "En nasun yamun fa idha mahtun tabahu." Njerëzit thot janë të gjithë në gjumë, njerëzit të gjithë janë të fjetur. Në momentin që vdesin, ata do të zgjohen, aty do i shohin gjonat realisht, aty do i shohin çështjet se si janë, se si premtimet e Allahu xhaleshanu vinë gjëra mas tjetrës dhe bëhen realitet. O Zoti ynë ty, të lutemi mos të jemi për atyre cilët janë pa përgatit për atë moment. O Zot, na bëj neve për atyre cilët nuk e vazhdojnë jetën të përgjumur dhe të përfjetur, po janë të vëmendshëm ndaj ligjeve dhe ndaj urrave tua. O Zoti ynë ty, të lutemi na fal edhe na mëshiro. Në mëshiroj prindit tanë, të afërmit tanë dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Elus Allahun xhaleshanu që dalim nga këtë xhuma me mëkatet falura dhe me duat pranume. Amin. Ju lutem, ju kërkoj falje dhe ndjes për zjatjen. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Për ata cilët, vlezër, pa qenë për jashtë, ju lutem,
duhet që të afrohemi pak edhe të bëjmë vend për gjithë, se sot është shi dhe nuk falen dot vezit për jashta. Ju lutem ngushtohuni se Allahu Xheleshanu ju zgjeron mëshirën e vet. Afrohuni me njëri tjetrin, ta falim këtë namaz dy rekat, se edhe më shumë sevap ka për të pas për ata cilët ngushtohen për hir të Allahu Xheleshanu që të bëjmë vend për gjithë vëllezrit janë. Zoti ju nderoft dhe Zoti shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha